Milain Zeka në zi, mes dhimbjes së madhe njofton ndarje nga jeta të mikut të tij të shtrenjt. Nuk do të doja kur ta shihja në atë gjendje. Gazetari Milain Zeka përmes një postimi në rrjetet sociale ka njoftuar ndarjen nga jeta të një prej miqve të tij më të mirë. Pavarësisht pandemisë së koronavirusit, Zeka shkruan se ka shkuar e ka vizituar edhe në momentet e tij të fundit në spital. Lamtomir Bulan Isuf Smakiqi. Ky burr këtu në foto është Isuf Smakiqi me djalin e tij Mërgimin. E kemi quajtur Bulan, emri një futbollisti të njohur sepse e luante mirë futboll. Na driblojte, na nxirrte gjuhën si të qenit, duke vrapu pas tij. Bulani, përpos energjik, ka qenë një njeri mirë e shumë energjik. Të gjithë e kemi dashur. Ndoshta ajo dashuria ime madhe për fshatin tim, për mu ka pas, ka dhe ka me pas vetëm një. Sikur me më than ik deri në qendrën e përgjithshme spitalore, në repartin e intensives në katin e tretë dhe takoje Bulanin, bashkë me shefin e këtij reparti, pasi u vesha me rroba mjekësh, shkova dhe i vizitova. Nuk do të doja kur të shihja në atë gjendje. Megjithatë jam i lumtur që të pash në minutat e fundit të jetës. Lamtomir Bulan. Inshallah shihemi në botën tjetër, shkruan Zeka.